Amnistia e 813 të burgosurve në muajin prill të këtij viti duket se nuk ka ndikuar në uljen e mbipopullimit në burgjet shqiptare. Fenomeni shqetësues i mbipopullimit është ngritur si shqetësim dhe nga deputetja Vasilika Hysi. Pas një vizite në burgun 313 në seksionin e grave, së bashku me disa anëtarë të tjerë të nënkomisionit parlamentar për të drejtat e njeriut, Hysi u shpreh se gjatë monitorimit kanë ndeshur në një sër problemesh që duhet të zgjidhen. Ne kemi konstatuar një sër problemesh, të cilat nuk adresohen vetëm për sistemin e burgjeve, por kanë të bëjnë edhe me prokurorinë, kanë të bëjnë me sistemin gjyqësor, kanë të bëjnë me avokatinë, me shërbimet sociale, por edhe me ne politikbërësit. Pra me mënyrën se si i hartojmë ligjet dhe si kemi ndryshuar ligjet. Lidhen probleme me kushtet në paraburgim, lidhen probleme me mbipopullimin, për shkak edhe të politikës penale. Së shpejti ne do bëjmë një raport i cili do diskutohet në komisionin e ligjeve, por njëkohësisht do adresojmë të gjitha rekomendimet institucioneve përkatëse dhe besoj që për 2 ose 3 muaj do të rikthehemi këtij institucioni për të monitoruar se si janë zbatuar rekomandimet. Aktualisht në burgjet shqiptare ndodhen 5100 të burgosur sipas shifrave të drejtorisë së burgjeve, teksa kushtet në këto institucione janë ngritur edhe më parë në media ku nuk kanë munguar dhe denoncimet nga vetë burgosurit.